Mesazhe hynore. Isui i Bamirës, pjesa e parë. Skena ishte me të vërtet shumë të rënditëse. Na lërne, çfarë pune kemi ne? Çfarë që je përbashkët ekziston midis teje dhe nesh, o Isu Nazaretas? E di mirë se cili je, je Mesia, shenjti i Perëndis. Ata u kthyen të gjithë të tronditur në drejtimin nga po vinin zërat. Ishte një fytyrë ashpër që po gulçonte me të gjithë trupin. Syt i lëshonin zjarr, shikonin shtrëmbër, thua se po i dilnin nga vendi, dhe si dy sfera, ishin të gatshëm për të gjuajtur kundërshtarin. Ishte një i demonizuar, njerëzit që deri në ato çaste ishin në sinagogën e Kapernaumit dhe po ndiqnin mësimin e Zotit ton, u friksuan. Vetëm Isu i rinte pa lëvizur dhe duke i qetë. Në fund, tha: "Mbylle gojën tënde dhe dil prej ti." E me të vërtet, demoni që për herë të fundit e shkundi njeriun me spazma shumë të forta, e hodhi për tokë, e braktisi viktimën e ti. A i që më par ishte i demonizuar, gjeti paqen. Me njëherë pas kësaj mrekullie, që si që kuptoni e la pa mend popullin e Kapernaumit, Zoti shkoi së bashku me Petron, Andrean, Jakovin dhe Joanin në shtëpinë e Petros. Vjera e Simonit ishte e sëmur rënd, e goshtuar në shtrat. Ethet po e përvolonin. "Mësues, po ndodh edhe kjo gjë," ia tha nxënësit e tij. Isu i u çua në qetësi dhe ju afrua shtratit. I kapi dorën të sëmurës dhe ja ngriti me butësi. Mrekullia kishte ndodhur. Menjëherë i iku temperatura. Gruaja ndjeu një fuqi të re të forconte qymtyrët. Ajo u çua menjëherë dhe nisi punën për t'u treguar miqve mikpritjen e saj. Kishte filluar të binte mbrëmja, kur rreth shtëpisë u dëgjua një zhurmë e madhe që sa vinte e shtohej. Një nga nxënësit shkoj të hap derën, por çfarë të shikoje? Përpara shtëpisë ishte krumbulluar një turm e madhe njerëzish. Çfarë kërkonte ajo turm? Aty kishte shumë njerëz që i mbartnin me vigje të demonizuarit, të cilët i kishin lidhur për të mos bërë ndonjë gjë të keqe. Çfarë kishte ndodhur? Lajmi se Isu i ndodhej në shtëpinë e Petros kishte vënë në lëvizje të gjithë Kapernaumin. Dhe si që thot ungjëllor Marku, sollën tek ai të gjitha ata që kishin keq dhe të demonizuarit, dhe i tërë qyteti ishin mbledhur te dera. Isui me gjithë lodhjen e ditës nuk ngurroi për asnjë çast. Ai eci mes turmës dhe nisi të qëndroi pranë çdo të sëmuri, me dhëmbshurinë e tij të ndritshme që e karakterizonte dhe t'u dhuroi atyre shërimin. Kur ranë ata që i shëroi ishin të shumtë në numër. Midis tyre, kishte edhe mjaft të demonizuar që i shëroi nga sëmundje të ndryshme. Ditën tjetër, bëri një tjetër mrekulli. Shëroi një të lebrozur. E kështu, ditë pas dite, mrekullitë e tij ishin të shumta. Thank you.
vetë unë gjilori në tregon. Dhe kur dollën nga Lundra, ata i njohën me njëherë, dhe u turën në përgjith ato vënde, për edh, e zunë të silnin bishtretër, ata që kishin keq atje, ku dëgjonin se është mirë. Edhe këdoj që hynte në fshatra ose në qytete ose në ara, vinin të sëmurët në përtregje dhe i luteshin të preknin vetëm cepin e robës së tij, dhe gjithsa e preknin, shëroheshin. Unë gjindë në tregojnë për shumë rekulli që bëri Zoti për të bërë mirë mbar njerëzis. Zoti shëroi lebroz dhe të verbërve u dha dritën, të paralizuarit i bëri të ngriheshi në këmbë dhe risolli në jetë, madje edhe të vdekur. Ato që ne njohim janë vetëm disa nga ato që bëri Zoti, sepse siç na thot ungjëllori Joan, duke mbaruar ungjillin e tij, janë edhe shumë të tjera sa bëri Isui, të cilat në ushkrofshin një nga një, kujtoi se as bota vetë nuk do t'i nxinte librat që kishin për t'u shkruar. Në tre vitet, në të cilat veproi Zoti, nuk reshti kurrë së bëri mirë njerëzve me mësimin dhe mrekullit e ti. A ishte i gatshëm t'u shërbente të gjithëve, pa bërë kurfar dallimi. Por në të njëjtën kohë, shkonte për t'u shërbyer dhe atyre që kishin me të vërtet nevojë. Kjo është një karakteristikë bazë e jetës së Zotit. E gjithjeta e tij është bamirësie vazhdueshme. Ai shkonte duke bërë mirë dhe duke shëruar, siç na thot apostulli Petro, duke na dhënë një përmbledhje të mënyrës së jetës së tij. Është e rëndësishme të dim se fuqia e përmbinatyrshme që ai kishte përdorej vetëm për një qëllim: për të lehtësuar dhimbjen e njerëzve, për të shëruar dhe për të fuqizuar për të bërë mirë. Por kulmi i kësaj vepre bamirësie qëndron në një vend tjetër, që është pikërisht Golgothaja, ku pësoi vullnetarisht sakrificën e kryqit. Aty Zoti jo vetëm që u bëri mirë disave, por edhe shpëtoi mbar njerëzimin. Edhe e çliroi me sakrificën e tij vetjake, duke derdhur gjakun e tij, duke e ofruar të gjithë veten e tij për gjinin njerëzore. Nga çasti i parë deri në çastin e fundit, jeta e Zotit është një bamirësie vazhdueshme. Prandaj edhe nga kjo del pohimi i përbashkët se Isui ka qenë bamirësi më i madh dhe i pakrahasueshëm i mbar njerëzimit. Dëgjuat emisionin Mesazhe Hynore, Radio Ngjallja me ju për një shoqëri dashurie.